që pe YouTube më shkarkun që tu, dhe? Ani ka 200 euro, ndaj që mësë me morë nona veshti dhe janë Facebook. Edhe një të keqë e kishim, nuk pja dojë që në vodën budalakis kur. Gruja është të këpuca, nuk pëlqenë e merë këpuc tjera. Se kë menën me kom, për të këbu gruja këpuc. A që menën me kuk, gruja kurur. Edhe... Sa me bukur? Të tri dit e kom qenë një në Stafalës. Edhe jam të vëllë me burë dem. Po? Dek porzit dhe mëra vesh që isha dek që pezje. Di në pëngjere, o sa të shok një her. Sa kilometra është djeli largë pej tokën? E di i përpëqyri se një kilometr me vëmja ushtë në përgjitë, kam zërë. Na e pëse zhjodhe me i bo vesht? Po e buna me na e mbi kam dëbë, edhe mu me prish një unë njët një unë. A me bo se me për mos kosh ka në rejtë njëri. Jo, së fejohet, s'ka nevoj mu fejuë, është me rëndësi mu nga cëmuë, me u takuë, edhe mu besatuë.